Eranda, si kalove këtë muaj me ne? Shumë mirë. Shumë mirë. Weekendin jemi tash mes jave akoma, po Po organizon? weekendet më pëlqejnë jashtë Tirane. Aha. Këtej nga Bregdeti. Përgjithsisht dhe ka qenë koha shumë e mirë. Shumë mirë ka qenë. I kemi shfrytzuar dhe për rreze. Kur thua Bregdeti Durrës apo shkon dhe më poshtë? Jo, Bregdetin e Durrësit, jam afër, jam këtu më afër. Se me që kam edhe qenin me vete, nuk është se i pëlqen shumë udhëtimi me makinë, kështu që i kam të shkurtra. Po të vërtetën, plazh akoma, a? Unë kam dalë akoma në diell, nga oborri I shtëpisë? shtëpisë, po që se në Bregdet fryn çik erë, nuk është tamam për të bërë pak të Durrës, nuk e di ndoshta në atë pjesën ku jam unë fryn pak, por që kemi marrë rreze akoma, të cilat na duhen në këtë periudhë akoma. Deri në fund, deri të presim më verën tjetër. Po sa vendi mrekullueshëm jemi, ha? Fund nëntori, bëjmë akoma plazh. akoma plazh. Mrekulli. Ë, dhe për të folur këtë vend pafund. Nuk shterin fjalët, jo fjalët e mira, fjalët reale. Se fjalët reale me të vend të mira, vetëm të mira. Vendi mrekullueshëm, gjeografikisht i vendosur edhe shumë i pasur me gjithçka. Nuk po flas për nën tokën, që ju edhe patate ke nën toka, ë? Po flas për natyrën dhe për ato që jep, për asortimentet të cilat ne gjërësisht i fusim, po të kultivuara ose të gjetura dhe të egra. Për shembull, kur themi një pjesë që mund të bëjmë një gatim të mirë me 4 djathër dhe me kërpudha puke, ose me kërpudha që mund t'i marrë nga pjesa e sekës, e prespës e tjere, janë me të mend kërpudha të cilat rriten, rëndësi ka t'i njohësh dhe t'i ndash. Dhe gjen mrekullira, bëm atë tartën e mrekullueshme, të krostatën tonë, tortën pardje, cilë ishte nga zona e tropojës dhe bukës. Frutat e egra të mrekullueshme. Prandaj, ta duam këtë vend, ta duam dhe t'i japim vlerë, maksimalizojmë vlerat kulinare, të cilat emisioni ynë e ka obligim dhe e ka akoma më shumë se obligim. E kemi për gjithë ju, e kemi dhe për veten tonë. E kemi për respekt ndaj vlerave të brezave më përparshëm dhe sigurisht për të pasuruar dhe për t'i lënë diçka e cila duhet jetë sepse është reale, është e vërtet brezave që do vinë. Kuzhina shqiptare nuk do të humbi. Vlerat e saj duke ndërthurur sigurisht dhe me kulturat e ardhura, dhe kulturat janë erëzat në përgjithësi, asortimente ndryshme, mënyra gatimi, duhet pasurohet dhe duhet të maksimalizohet vlera e saj. Çfarë ne jemi, çfarë ham, është e vërtet, po ne jemi edhe çfarë dim të gatuajmë dhe dim të bëjmë mirë. Prandaj, të gjitha asortimentet që mund të duken pak edhe ndoshta ndryshe në gatime, mund t'i fusim. Mos ngeli diçka naive në pikpyetje ose në thonjza për të gatuar. Provojeni se gjithçka mund kombinohet me gjithçka.